Në një seancë që zgjati jo më shumë se 2 orë, gjykata e Tiranës ju komunikoi masat e sigurisë, arrest në shtëpi dhe detyrim për paraqitje. Ish zvendës drejtoreshës së QST Brikina Qiriazi, si dhe 6 mjekëve specialistëve të onkologjikut, të dyshuar për skandalin e zbuluar së fundmi, ku pacientët e prekur nga tumori nuk merrnin dot shërbim në shtetëror, por përcilleshin tek privati. Një nga mjekët e dyshuara, Alketa Ymeri Pere, mohoi akuzat, ndërsa ju hakrye gazetarve se kishin modifikuar fotot dhe kishin nxjerr keq. Cila është marrëdhënia juaj? Unë jam doktoresh Alketa Pere dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojnë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Duhet të ndryshoj struktura e spitalit, duhet të ndryshojmë pajisjet. Prit një minutë, më një minutë, një nga një. Wow. Një minutë mi. Edhe mund të qetësoni. Po se më keni mërzitur ju gazetarët. Po më interesojnë dhe ato foto. Duhet të dilni bukur, duhet të dilni bukur në kamerë. Po duhet të ruhet etika, pra atë punë keni mbaruar. Mjeku Edmund Gash, i cili do të vazhdojë të mbahet në arrest shtëpie, deklaroi se ka bërë vetëm detyrën, në një kohë që prokuroria e akuzon se ka orientuar pacientët në klinikën private Medis në zonën e Astirit, duke mos ju dhënë shërbim në spitalin shtetëror. Hetimet zbuluan se barnat e onkologjikut shiteshin në farmaci, pacientët me tumor dërgoheshin në privat për të operuar dhe ju jepeshin doza më të vogla të kimioterapisë. Ndërkohë, pajisja e kobaltit ishte lënë në kushte të papërshtatshme, duke rrezikuar jetën e mjekëve dhe pacientëve për shkak të rrezatimit. Skandali te onkologjiku ka sill reagime të ashpra dhe qytetarët kanë kërkuar dorëheqjen e ministres së shëndetësisë.